që dunia që e te saq ban nga qup që me qup ban nga saq e te deta dhe se sef vot vele studio ka kalli me kit li ka kalle gjere gëllia që dureja pa harë kojna qëlle për gjira qëlle me dërë sare mëlle dhe te nuk gjene kja zindëgi e sane sare insana për vakëri pëshana fil kar dard nuk ka dhe e gëm fil ho gja sara bënaja system sare labë dhe kushi sare lab de kushii.